me të kalzur realitetin, nuk kam qenë aventurist. Me thonë në më shku me një femën e familin ose gruën me harru krejt, aja s'ka pas shonë s'kur. Dhe të unë, kur njëtën time, s'ka ndodhë unë me fletë më njëzë, dherën më njëzë në hotel, në rrasë që jam konë në Kosovë. Kalzur tjetërën se në diskotekë, ka orë shokë edhe më ka morë gruën me zërtë. Më zërtë, si ka më rapi zhmanit, jetë a është për me shiju. Ndështë a kesë është për gruën, o për vetit, ka zërë drejtë jo. Ndështë a bërshurët jak për e shë, ka mu kesh, po të betu me ndështë a nuk ja kam shprej, po e du maksimum. As vetë ajo nuk mundet me besu për sytë balit që shka muj me bë për ta. Përshëndetje. Mirë, faleminderit. Mirë, Lukas. Nga u kemi? Nga të Prizreni. Nga Prizreni. Ndërën një? A punoni? Po. Me gastronomi. A është kjo punë fitim prurëse që e boni? Në varët, mirë, nuk është kështë. Nuk është kështë. Që sa vjetë e boni këtë punë? Prej 85. Prej 85. A dhe asë njësë një nëllë? Ka pas ndërpresa, po në 85 në këta qenë Malëzi, në qenë plashtë malë, kam pas restoran. Po ba lufta në Kroaci, hekon për jetit, to në Prizren të është, to me ka fishe, restoran, në atë tjelë. A më zërbën, gastronomi, a e avlinë në punu, poso? Shusha, dhe avlinë. A përroni me familje, si biznes? Po, me familje. Edhe me familje, edhe kemi punë të është. Kënë keni? Kemi dy vajza në djallë, 6 herë gjysh. 6 herë gjysh. 6 herë gjysh. Iri ku ke bëj gjysh? Po. Sa vjetë fali ki? Dok në eri, po ja, 62 tash. 62. A më kështë përdo kështë? Ti djallë eri? Falim dhe. Isho lasë për më në gryha jo dhe se edhe për një gru tjetër. Jo, s'ka dhe është të mirë është të dhe. A kështë pra në gru në dytë? A me të kanë zurë e tjetën, jo. Ishte të regullë dhe të, po thamë jo, nuk i di e tjetës, po ishala kemi jetë gjatë sa kemi shtamë, bashkë me jetu, këna kalu mirë. Se sa vjeti në lidhe, mënajnë, si qiftë? E ta është i gjarë dhe mënë 42 vjetë. 42 vjetë? Martes. A i njëftu kështu, apo me mësit? Jena njëftu vetë, bashkë. E kemi marë njënë tjetërin pak me hatër, pak si me zërë. Si me zërë? Se me zërë? Ashtu të rejën kanë kuhërët, s'kanë hikët për para, s'kanë hikë vajzët. Kështu si jo dyterova pak ashtu, pak ashtu. Po allë me dëshri. A se më thuj që i ki grabit? Pa, pa. I grabit? Sa ki e letë këto me voti me grabit për shama? Sa atë ko për manë rrishë? Absoluti kështë shumë e ranë. Se atërë ka qenë ishë Jugoslavia, apëtën. E marë një vajzë pa i ba 17 vjetë ka qenë problem. Këmoj me hinë në përburzë, në përsenë, kështu si. Ka qenë sfidë, po kam kalu mirë. Kam kalu mirë. A mo sakrifikove, 7 vjeqare, pa, pa. Në më thonë ti e murë në usështë. Për zotën të kalëzit rejtë, baba më pa dojnë rrugë, e kështë kërisë lepin, me marë pa tjetër. Pa tjetër? Sa atërë. A më thonë se të banë që kam bo, se kështë bo. Se? Po e? Pa dhe, normal. Po dashëria, po ishërej kësit kretë, kalëzit rejtë. Kërë ki një përsët si e dush, unë e thësha, kjo me dështu, s'ka atër martes për mund. Shtu si u ditërova pa tjetër ata me morë. Të vërbujti kjo? Pa. Që është ndodhi kjo, këtë akim? Këtë akim, na kena pas kushia ta, kemi jetu me një fshatë, se këmë përpara kam jetu në fshatë sërbiste për një 5 km pri Zrejnit. Kena qenë kështu t'himi e dalë familjeresht, ata janë kontardhëm pri një fshatë zim, edhe aty. Më e të auditërova dhe mëra. Edhe me zërët? 70% me zërët, 30% me shef. A këtu të kujqeni të jonë? Unë kam doshtë për fjesë, po u bajke për më nësë së bajka, ashtu atërë auditërova qështë. Direkt martes? Direkt martes. Sa e po të probleme me familjen e nusës? Me familjen e nusës, 5 jetë së më kanë pranë. Mas 5 jetëve, më ka arë një vlaj grusë. Me më vizitë këto si motrën e vetë, kur ka arë dhe ka pa, unë atër e bleva shpikë në Prizren. Jetën e mire kisha, kushtet e mire, ose kriova këtë. Atër e kështë u bërë adhëndrë i maj mire.
Dërkohë. Tash, ato ty sigurisht edhe se kanë ditë çfarë dhëndri kanë se. Ta kështë në dhëndri kështë të amen, me dy durë që thaj. Me pas ditë se shto se kështë dalë, nashtë e po. Pas atër eshin pak kushtet matë vështira atë. Janë ka tonë e jeta me vujtje, me punë shumë. Se. Na këna punë në familjërës shumë, shumë këna punë. Se këna pas që në marë me bëjësie. Ishin atër kushtet e raunë, ashtë këta jenë shumë këna punë. Kështu se ishë problem me dhënë, kështë nësë atër në atë kohë. Ta është jeta mirë, se kalëj mirë. A më në kënë, a e pishponë që këtë rapit, grënë tonë? Absolutikisht. O, në me të kalëzu drejt, jam jashtë zakonisht, e lomëtër, me jetë me bakëshortin që në reka marë, sëtë e kësoj dite. Edhe besoj, me të kalëzu realitetë, unë kam qenë aventurist. Aventurist? Kam shku edhe në Gjermani, s'kam lanë ndoshta asë një sen të mirë pa batë mirën, se kam bon. Kam jetu, kështu se kam pas fatin, me bashkëshortin këna pas mirë koptive, ndoshta edhe s'ka pas, po... S'ka pas, që ka pritë që s'ka pas për shamën? Pa, me t'ka dhu realitetin të ashtë si trita, më tonë. Sot s'fuderojnë, pa orën s'ka marrë dhejnë 2 natës, dhejnë 3 natës, na për diskoteka, s'ka. Ti prapë, edhe i martu më diskoteka? Po, si kam nëllë, ka dhu drejtë. Po, më ka kuptu. Da është ta së më ka kuptu, po unë më ndoj se më ka kuptu, po me kërsy, ose me lanë familjen në kesh, ose me thonë në më shku me në femën e familjen, ose gronë me harru krejt, aja s'ka pas shansë kur. Kur se kontra, po të thamë, në pa bo, më pakon me një martes tjetër, ndoshta 85% isha da. Se unë shkova dhe në Gjermani është jeta, shë janë anë në. Loj-loj njerës, loj-loj artista, loj-loj po për Zotë. E përmen aventurat, aventurat dhe me femra? A veç me vende kështu? Asha Zotë, ndoshta me thonë, jo, të rajnë. Se film thojtë si ki rajnë, pa kam kalu edhe atjo. Aventura, a i martu në aventura? Për Zotën i kam ba edhe atjo. Pa. Ti e ka rbi të grumë? E, të shumë. Mune jam martu i ri shumë, të ka Zotë rajtë edhe grumë. Po prap me gru ti kam pas mardhanet e mira shumë. Kam pas fatin, se kam pas një grotë familjes mirë, më ka doshtë maksimum, bikëshyri në familjen, në renë, në këti, kam pas këtë okej. Okay. A më të gënë, këto aventura, apo pak të rati që i bëjtë, a ti ka falë bashkëshortja? Pa me të ka zvu drejtë në kursë kam prezentu, se unë e kam bëhë atë e gjamë. Si ke prezentu? Ja, as nuk kam pranu në kur, po, vëjën kështë sfidat. Në rrasë të rajë ty, rajë Zotën, kemi Zotën. Ska këtë gjatë pëshefti, ja, së kur të është do burë e cakëtë. Për një kurës gëzëja, se s'kam gëzëu për i grosën. Mje, po sëtë është kohë tjetër, që shpishavë në këta të rritë, sa. Ta po duhet shumë më rrute, po dojnë, po asje, po. Ja. Unë e kam pas fatin, kështu. Kam pas fatë, kam pas nosën e mirë, familjen e mirë. Kam kërjo familjet mirë, kam një gjallë dy vajzët i kam përmartu me në Kroaci. Njana ka tri vajzët, njana ka vajzët dhe gjallë, dyja tjetojnë mirë, bashkëtojnë mirë. E kam përmartu gjallën, ka një vajzë, tash pres një qënë. Kështu se jam, falë Zotit, super. Am të gënë, a i kërë përshmonë që të aventura që ki bënë, ku bënë, Majri? Ja. Si kam rapi zhmanit, jeta është për me shiju. Ndështë ta kesh është për gruën, o për vetit, ka zë drejt jo. Njerë këna me tuja, ka është. S'këna me tuja 500.000 vjetë. Sa pëtër? S'ka të në, unë për vetit, mujë me tha, vishë dherët e nejlë taj lomi, se s'kam rritë. Edhe kam po sida, sa të ushë. Tila konë sfida ma madhe? Me i të ashtë duhet me nejtë. Një sfit, batë madhe qiki. Me orë, to e sëna. Si dhe të ka pas probleme. Une kur kam shku në Madzi, tash për me të rëgu vetën se ku që jesh ka je, ullëqinak nuk janë burrat mirë, hesh, të ka zoj drejt. Bishet e probleme, u dhe kemi hina për burgje, kotje, dzeta, vujtje, pi, nishin të rangolija. Po, përfundimi, mirë ka, kam kalu mirë. Mirë. Gjërëma. Nëse qëtë video për cëllë, bashkëshortja jote, po. A i kështë kërku falje, që a i kështë thonë, për qëto që ka ndonë të kalu për? A, mujna, shiko, me pas thonë si jo, më kështë thamë pëse rajtë e njërën, pështu se
ai mund të më ka një qësharakë, zë bëndësi, se të thëjmë, ade, kur gjatë tjetër, absolut. Në ata është e kena kryu, ma 60 vjetë, unë tënë, 40 kusur vjetë martes, kena rritë fëmijën sen. Ta është kalojmë mirë shumë. Unë nuk dalë vetëm, fort më kanë, ku do së shkërë. Unë edhe në për diskoteka, edhe në për kafishe, edhe në për lokale. Se pi cigane, asë unë asë bashkëshurëtja, unë i thamë dhezë. Shishën, mërë. Njëri Evropian t'i kove? Për e të zotë, pse e këshyre, pse se këshyre, pse shkove, pse shkove. Si kam unë atë zotë. Këtë hatëri? Absolutikisht. A do diskoteka me gru shkojnë? Po, për sytë bëllë. Sa herë shkojnë gjatë mujit për shambull? Po të është i këtu më të këllëzu drejtë të diskotekat e nasë. Sa, po, Malgjie, kur kemi dojnë, shtu na për lokale, na për kafisha. Ditë lindjen, ekstra, shumë bukur. Atmosferë, sa dush. Më të këllëzu tjetërën se në diskotekë, ka orë shokë edhe më ka morë gruën me zërë. Me zërë, a shokë kisha ta, pa e më dojë kësë, mëso në ajë zërmangë. Më ka shti bapë edhe më ka morë gruën me këtë. Eri ka kopë, ka njës dikur, dhe përkeja ka shti, babë ka ola, të ditë me ka një të këse. Thot jam gruja filanit, ku vjena e më thot mu më falë, jo më sa kur zha. Pra ka lidhë, këj këse, këj lujt, po. Kjo atë pranëna, së pranëna, së nëmonë, s'kam problem, absolut kështë, së gjithë ti problemin. Kështu së nuk jam gjilëz për kësë zonë, absolut kështë. A du të më kanë gjilëz? Shka, gjilëzia, se ne maj dapti, gjilëz, po ashtë veni, ma mirë e pja si kritik. Jo me gjelizu, shka bone, pse e këshyre, koshkove, së pse të folio, se. Së kur nasi kemi dëshirë për shabën me një person, pa barë për asysh me beskutu, edhe për ata është një, pse. Ma mirë e me diskutu e me e zgjetë problemin, si sa morru dhe shka ta dion. Unë me ndoja ashtë të shabu di. A të kishme gotë ty për shabën bashkërët të anë me këqyrë dikush, me takëqyrë? Jo. Dhe të betohem, kam ndodhë se ka qenë bashkërët e ima me shoshit vetë të hecë dhe një persona këthej ka këshirë. Dhe shpët pëlqenja, tha valla që atë ku ka mirë, bonë shansë të kohë, unë kam keshë. Jo për zëtë, absolutë kështë. Gjelëzoj me dollë ti me kapë për krajë, si të shkasë, se e këshirë, se folë, absolutë kështë. Aja është ma gjelë të mendë, të shmë ka në gjekë për kësa punësë. Si bashkërëtën, si shoshën, si shka ta kishë, nëra se ti këshyrësh me në shtri dhe me muaj me zërët, në të hekë me vakët, ma mirë. Sa interesantë atë. Dohet më kajtë më vartë këtë prite, sa i ti sjelëshmë, sa ti e dëllë, sa kontribuën ti për ta. Amë tënë, kështu si mes me dëllë ti tërkush për me të mujtë, edhe me bo, edhe fatin, familën me kuasë një. Aja është që të me. Se shumë i të shqiptarëve burat, si të mos në burat, për gjithsi, gjelëzojmë, dhe nëse grunë tonë në aktion i kush? Si, s'kupte. Nëse grunë, dhe më thënë aktion i kush, gjelëzojmë burat, shumë po, i të. Ata janë frikacok, edhe janë burra dërët. Që e kështë thonë atë një? Ate në vë jë thamë, kështonë, do është me pas ti shumë sjeldje të mira, do është me konë gjeltement, do është me kontribu për bashkëshurëtën dhe familjen tonë, kështu se me së më të trejmë syri ti për me shkurë. Une, 43 vjetë më imi pas martesë, betona, kur njëtën time, s'ka ndodhë une me fletë mëngjes, dherën mëngjes në hotel, në rrasë se jam konë në Kosovë. Në rrasë se jam konë njërës Kosovë, e ka dy se jam larë, kam fjetë. Në shpi, të familja, pa tjetë. Kur njëtën temet betona, së tash më më njëket, kur nuk e kam banë natën, anë Prishtina, anë Gjakova, anë Peja, ku jam konë, nërës jam konë në Kosovë, në Saban, po së mëri, unë në shpikam të ti. Në mira që natën i keshë kukës? Unë ju thamë shokëve të mi, shikat, dëni me mendu se nesër mund është me Ramburg, mund është të bërshurë të nanën, njësisha, falë shpreje, tu a kanë dështë, më të bërlokin me mshelë, e unë atë punë se kam liju kur. Nërës se kam hargjit, 100 ose 200 euro, unë në kam bëtuna, kam marë shoshin tim, kam thamë, Ase se dojna me dalë. Me angër, me pi, me vesh, me vahë, me dalë. Arjon për bashkëshortën kështu? Jo, vetëm për bashkëshortën. Onë e dy djallë e dy vajza, për në Kosovë, s'ka venë, me Sërbi, me Kroaci, me Djeti, me Malzi, me Shqipëri, se këna shkelë. Me javë avantura, rrugë, në për hotelë, në për restorana, në për sënë. E kam shiu jetën maksimum.
Jeri luksit koga? Po, për Zotin. Sta shka na e ka dhënë Zoti, kam kaluar mirë në jetë. Derum, për fund, më du një mesazh gruas tonë më jaqo. Me ditë se sa pe don ti, një mesazh të mirë më jaqo. Për para kamerës tonë, çaj kështë? Para kamerës teme, me të kalzu realitetin, më me thonë, ndoshta bashkëshuar t'ja këpër e she, kam u kesh, po të betu me ndoshta nuk ja kam shprej, po e du maksimum. As vetë ajo nuk mundet me besu për sy të balit që shka muj me ba për ta. Kështu se e du jashtë zakonisht. Edhe i falemderoj në Zotit se e kam kalu një jetë shumë bukur me ta. Kur s'kam pas vëzvese se qa po bëhat në shpia, a jam në shpia, as jam në shpia sa. Në rrasë se bëhat pytja me këthi unë e kokët që shka ka me bëhë bëkshur të ime, me si të ma të femen se s'ki këtë gjatë. Ndërëm, faleminderit shumë për kohën. Edhe ju faleminderit shumë. U kënaqëm. Kur do se ta shikon, dash në qeshë, dash të jenë, a unë jam që kësi jam. A moj sinqeru të rëgove. Pa, bravo. Tjetër, pa. Faleminderit për kohën. Hadi, kalosh mirë, shumë faleminderit.